Një ngjarje rëndë shënuar në një minier kromi në thekën të Martaneshit, ku një minator 29 vjeçar humbi jetën, teksa po punonte në galeri ndërsa një tjetër mbeti plagosur rënd. Nga hedimet e para mësohet se minatorëve, të dy vagonist, ju ra një masiv minerali teksa po punonin nën tokë. Pasojat ishin fatale për njërin nga minatorët, 29 vjeçarin Armond Peshku, i cili humbi jetën, ndërsa tjetri 40 vjeçari Hajdar Bala u transportua me helikopter drejt Tiranës për mjekim më të specializuar, për shkak të gjendjes kritike në të cilën ndodhet. Burime zyrtare nga spitali i traumës konfirmojnë se ai u është nënshtruar të gjitha ekzaminimeve ku ka rezultuar se ka pasur disa fraktura në gjymtyrët e poshtme. 40 vjeçari po mbahet nën vëzhgimin e mjekëve ndërsa do t'u nënshtrohet edhe ndërhyrjeve kirurgjikale. Pohetohet për zbardhjen e rrethanave të aksidentit fatal në galerinë e minierës, të cilat vazhdimisht kanë marrë tragjikisht jetën e minatorëve që punojnë aty. Policia di për burime dijes është ngritur grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së përgjithshme të juridiksionit Dibër dhe po punohet për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit. Policia bëri me dije edhe se ka shoqëruar personat përgjegjës të kësaj galerie kromi. Sipas policisë, galeria menaxhohet nga kompania Ylberi SHPK.